Forca e ri politike që do të lind nga djatha dhe që do të ketë pjesë saj presidentin Bamir Topi pritet të marrë formë së shpejti. Siç e shikoni, kjo është godina, dy katet e fundit të së cilës duket se do të jenë ambientet ku do të marrë formë partia e ri e Bamir Topit. Zyra që ndodhet pas kësaj dritareje që ka përballë selinë e Partisë Demokratike dhe parlamentin, do të ul brenda saj kryetarin e partisë më të re në vend. Tashmë mbështetësit e Bamir Topit kanë nisur punën për të ndërtuar selinë në këtë godinë, duke formalizuar në këtë mënyrë dhe zërat për krijimin e saj. Vision Plus ka siguruar pamjet në pjesën e brendshme të dy kateve të godinës, ku punëtorët, por jo vetëm, janë duke i dhënë dorën e fundit për gatitjeve, që çdo gjë të jetë gati para zyrtarizimit të partisë. Ky është ambienti që do të shërbejë si sallë konferencash për mediat, ndërsa kjo do të jetë zyra e kryetarit të partisë. Shumë zyra e salla do të jenë në dispozicion të mbështetësve të kësaj partie, të cilët pas krijimit do të kenë qëllim mbledhjen e antarësisë dhe zgjedhjen e strukturave drejtuese të saj. Siç mësohet, themeluesit e forcës politike e kanë zgjitur ngritjen e selis me pronarët e ndërtesës, por mbështetësit e Topit refuzojnë të japin detaje mbi emrin që do të ketë partia, logon dhe datën e shpalljes së saj pas regjistrimit në gjykat. Ajo që dihet është se vet presidenti Bamir Topi mund të jetë aktiv vetëm pas mbarimit të mandatit në krye të shtetit. Emrat më të spikatur deri më tani në parti janë ish deputetët e Partisë Demokratike Gazmend Oketa dhe Aleksander Biberaj. Selia e Partisë së Re duket se është njëkohësisht vendi preferuar i presidentit Topi, pasi në kohën kur ishte nënkryetari i Partisë Demokratike dhe kreu i grupit të saj parlamentar, ai zgjidhte lokalet fare pranë ndërtesës për të pirë kafe me ish kolegët demokrat.